Kam ishte alarmit, mirë se erdhët në këtë të shtunë, me që nuk e thamë do të lidhja që është të shtunë, po e themi tani live, ora shënon 21 fix. Përshëndetje miq, mirë se erdhët në këtë emision. Jeta vazhdon, thot populli, me gjithë se sot është një ditë më se e trishtueshme. Kemi deri tani 12, a 13 njerëz që kanë humbur jetën, 11 në aksidente, një fëmijë duke lozur me një granatë, më duket se është dhe një tjetër, por nuk jam i sigurt. Kemi për cilë një artiste të madhe për mbanesën e fundit. Pra, nuk ka qenë ajo është unaj gëzushme e ëmbël që do të donim të kishim. Me gjitha të ne do të vazhdojmë programin, si që tha mjeta vazhdojmë, për të mire, për të keqë. Ne kemi patur këte javë një rast i cili, si të duash në një farë mënyrë, nga dhënë një knajsi të jashtë zakonshme shpirtrore, për atë që kemi mundur të bëjmë, të ndimojmë, të japim një ndime se nuk e kemi bërë ne. Ishte një çift i cili kishte humbur shpresat për fëmijë, për foshin e saj 20 ditësh. Kishte bërë një operacion, fëmija kishte lindur me një problem shëndetësor në kolon. Ishte dhe siç e theti gjysë humor, gjysë me të vërtet, po të bëhesh nën është një përgjegjësi shumë e madhe. E vërtet. Mjekët na treguan thjesht për marrjen e atij acidit folik që duhet marrin gratë 6 xhanis, ishte shkaktuar ai problem. Megjithatë, nuk kemi për këtë ekspertiza. E kishte operuar foshe me para borç jashtëtetit, në struk. Kishte dar një problem tjetër, fëmijës i kishte mbledhur koka ujë. Tani ka ca probleme burokratike. Deri një muajsh foshen e mbaka materniteti. Nuk e mban pediatria. Materniteti thoshte ku ta shpije unë, në Korç. Kishte ardhur në Tiranë, kishte thënë Tirana ku ta çojmë ata të dëshpëruar krejtësisht, vinë tek emisioni Alarm, a amani na bëni dërman për këtë fëmijë. Ta ndjekim. Për vajzën për ndime. Çfarë problemi ka vajza juaj? Është se më unë kurizi, ka da një problem, një sëmundje, dhe unë erdha këtu për ndim, vajta në Struga, Aperova, edhe tash më tha më datën 12 do të hapesh përsëri dhe unë nuk mundem. Vajta të Korçë, Korça më tha që nuk e bëjnë dot. Ne merren në shtëpi dhe mbaje. Sa të rezistoj, le të rezistoj, unë u drejtova këtu në Tiranë. Dua ndim. Ati më than mua ik, nuk të ndihmoj. Do të shkon në Korçë, as ma shtruan, as ma zon fare me do. Prandaj ju bëj thirrje të më ndihmoni. Alarmi kemi mbritur tek pediatria në Tiranë për të kërkuar sigurisht shtrimin e vajzës 20 ditëshe, e cila ka probleme. Turn your blue skies.
katin e tretë të pediatrisë në sallën e reanimacionit. Elonën e kemi shtruar për ditën e sotme këtu. Nesër në mëngjes sigurisht ne kontaktuam edhe me mjekët për katës, të cilët na thanë që operacioni për sa i përket problemit të kokës bëhet këtu dhe problemet e tjera në bazë të analizave dhe skanerëve që do të vazhdojnë në ditët në vijim, do të vendoset që ja do të kemi edhe një ndërhyrje tjetër për foshnjën e vogël 20 ditësh. Të shojmë në ditën e vi, vetëm që patë më shpëtoj, kam shprej që është në duar të sigurta, ju lutem, më ndihmoni gocë. Së mund e me atë lapos. Kam më fëqin. Por kalvari i mërzitjeve, i gjithë këti ankthi të të mërshëm dhe të frikshëm, duke se mbaroj pikërisht në momenti kur kjo familje u parashit të ekspitalin Nën Tereza, pikërisht me operatorët dhe me gazetarët e emisionit Alarm. Sepse aty gjetëm gatishmëri, gjetëm përkujdesje edhe një shërbim të kualifikuar dhe ja se çfarë ndodhi. Jo, më falë parë se ta... Po, oke. Sepse disa nga materialet normalisht nuk do të transmetojmë gjithë, do të prandaj ka. Duke bërë kështu, jo duke bërë. Po pse s'më thënë të ta kaloja dhe fjalën? Po. Sepse më ishte nderuar, ne ka të drejtë kolega kishim planifikuar të transmetonim edhe intervistën e mjekut Artur Gjumari, të cilin unë personalisht do t'i them diçka nga ekrani, me që ai në mënyrë po themi gjysmë publike se tek numri i emisionit kishte çuar mbrëm një falënderim për vlerësimin që kemi bërë neve punës së tyre. Faktikisht, po e meritonte. Ne nuk mund të bëjmë vlerësim. Është puna që ju ka vlerësuar. Ishte ajo përkujdesje, ajo saktësi në përcaktimin e curisë të analizave dhe ajo dorë e artë që arriti më në fund të bënte një operacion normalisht në mish të njom dhe është e dhimshme, qofte dhe se sigur t'i shkullë, sigur t'i prezës pak thorin ati fëmije, po ishte domosdoshme. Dhe mjeku, pra Artur Gjumari dhe bashkë me stafin, që bënë, e morën, e shtruan, e vendosën të reanimacioni. Të nesërmen, pra, i bje 28 orë nga ato lotë që përshikin. Ishin lotët e gëzimit, sepse bën një operacion dhe gjitha i lëngë, i mbledhur në kokën e foshnjës, tashmë falë një operacioni të specializuar, u drenua, largohet dhe kuptohet mjekësia bënd vetën, pastaj për atë që beson tek Zoti, për atë që beson tek natyra, bëjnë të vetën. Por sidoqoftë, teknikisht nuk u bë asgjë më pak se çdo të bëhej në një spital të specializuar kudo në çdo vend të botës. Duke qenë se kishin tentuar një herë për jashtë Shqipërisë. Dhe për këtë, përgëzimi ynë është për gjithë stafin mjekësor, mirënjohje për gjithë ata që janë mjeshtra, nëse emisioni Alarm është kritik ndonjëherë për spitalet, nuk është se mendon se mjekësia shqiptare është e dobët, është e paaftë. Por ka tek tuk në një kokër, si ku do në një që ka qef në një që të vogër. Nuk është se jemi kritik, ne jemi realist, ku ka për të kritikuar, kritikojmë, ku ka për të lavdëruar, lavdërojmë. Të falenderoj se s'përgjene lafën e sakë. Të ndjekim zgjidhjen e këtij problemi. Miqtë e Alarmit, jemi tek salla e reanimacionit, jemi në pritje ku pas pak do të zhvillohet edhe operacioni i vajzës vogël Elonës. Ne jemi këtu me prindrit e Elonës, me Ermirën dhe me Yllin. Jam në pritjen, ja kam lënë në dorë doktorit, zotit, dhe jam në pritje. Tashim dalje operacioni me sukses. Më vonë e di zotit. Ja ku përshojmë ishte dashëm këto momente, që vajzën e vogël po e bëjnë gati drejt të salës operacionit. Shpresojmë që ky operacion të dalë me sukses. Thank you.
Ja ku pëshojmë këto momente që vajza po ju në drejt kirurgjis, po e shoqërojnë edhe prindrit, edhe infermieret. Do t'jemi në pritje deri në përfundim të operacionit, për të marrë edhe rezultatin e këtij të fundit. Ora shënon 15:08 minuta, jemi tek dera e kirurgjis. Sigurisht pas pak minutash fillon edhe operacioni voglushës së vogël, do t'jemi në pritje deri në përfundim të këtij operacioni. Kanë kaluar më shumë se një orë, ora shënon 16:12 minuta, jemi në pritje të përfundimit të operacionit. Në këto momente shënon 16:36 minuta. Operacioni voglushës ka përfunduar me sukses. Çfarë u tha doktori? Doli me sukses operacioni. Falenderoj shumë Zotit dhe doktorin që më shpëtovi vajzën time. E sido që të bëhet, prapë është vajza ime. I lutem Zotit shumë, falenderoj dhe doktorin. Dhe nuk ishte lajmë më të mirë për ne të alarmi në fakt, kur morëm vesh se ky operacion u krye me sukses. Ne nuk dim se ç'do të ndodhi në të ardhmen, por shpresojmë pa fund që ky lajmë mirë tjetë edhe në të ardhmen, edhe sigurisht që të ketë një rritje normale si gjithë fëmijët e tjerë. Këtë javë neve kishim edhe një gjob shumë interesante. Një gjob e vendosur në datën 21 korrik 2014. Pra, në qofë se sot është data 8 shkurt, 2014, ne jemi 5 muaj avans, 5 muaj 2 javë avans nga gjoba. E vendosur diku këte nga rruga e Rinasit, para thoni e gjoba. Por, këto e lapsus e quhen, në gjuhën e policis, sepse e njëta gjobë, këtu në emisionin alarm, leta kujtojmë, ja kam vëndi kujtë për rip sigurimi në munges. Ndjeki mankesë. Kote e fundit kam dëgjuar në televizionin që shifet gjobat në anti-internetit. U bërë thjesht, u bërë kurios për të parë a kisha një gjob apo jo. Kur futa adresën, parë që kisha një gjob prej 3.000 lekë të reja, për rip sigurimi. Atëre shkova në komisariatin në kinostudio, kur të rishen gjobat, shof gjobën që kam marrë të që i kam dorë, që kam një gjob prej 30.000 lekë të vjetra, dhe më thëmë, për rip sigurimi. Edhe këtu thot që shoferi jo prezent. Pra ju keni marrë një gjob 30.000 lek të vjetra për rip sigurimi dhe arsyeja është se nuk keni qenë prezent. Nuk jam, edhe në gjob shkruan dhe më thënë që shoferi jo prezent, unë nuk e di. Si quhet punonjësja e policisë? Atëherë këtu thotë Migena Bregu. Dhe ne qeshëm, ngelëm një herë, pastaj qeshëm. Pastaj kaluam me të shtyra. Pastaj kaluam me të shtyra, se do t'i jepnim zgjidhje, ishte një djalë i cili kishte marrë 30.000 lekë të vjetra, ishte me kamat i kishte shkuar 48.000 lekë të vjetra. Të vjetra, po shumë të vjetra. Atëherë çfarë ndodhi? T'ja kujtojmë pak historinë, e ndoqëm këtë çështje, ne shkuam kudo. Zonja e nderuar që kishte vendosur gjobën ishte policë rendi. Deri këtu kryevepër. Ata lëvizin në porugica, ata gjurmojnë kriminalitet. Ata parandalojnë gjithë të aksidentit që janë duke parandaluar gjithë mas dite. Ata janë duke reguluar për mirësuar trafikun. Ata. Kështu që një respekt veçantë për ta.
Dhe siç duket në lodhje sipër, zonja ka parë që s'ka rip sigurimi. Ku, si ka pëndritime, ka vendosur. Shkojmë interesojmë në përkomisariate. Ku ta gjejmë zonjën, dikush thoshte, është ke komisariate tjetër, thoshte, po nuk mund ta nxjerrim. Ne nuk e deshëm zonjën, ne deshëm vetëm zgjidhjen. Dhe zgjidhja ishte shumë e thjeshtë. Në qoftë se zonja ka bërë një lapsus, kur shtyhen paguan, copat i merr me vete, thon latinët. Dhe na than, do ta paguajë zonja. Do ta bëjmë burapurësh. Sot në kushtet e sotme do ta bëjmë kështu. Se s'ka shumë burra, burra grash, grash. Kështu do ta bëjmë than, kështu, kështu, kështu dhe si përfundim marrim të interesuarin, pra atë djaloshin, i cili kishte marr gjobën dhe pyetëm, ta kanë hequr gjobën? E pa, po. Se mos e ke paguar, jorta e ka, mua më kanë hequr, tha, ke paguar se ka paguar zonja, mos e gjë, mua më kanë hequr. Ta ndjekim. Ja pra miq, kemi ardhur të takojmë zotrin i cili ka bërë denoncimin në lidhje me një gjob absurde. Pas përpjekjeve të shumta që kemi bërë tek komisariati numër 1 ku punon aktualisht punonjësja e policisë që ka vendosur këtë gjob absurde dhe tek drejtoria e policisë së qarkut Tiranë, kemi marrë një përgjigje se kjo gjob është hequr. Por ne do pyesim në këtë moment zotrin se ndoshta e keni paguar gjobën? Jo, jo, se kam paguar. Nuk e keni paguar? Jo, akoma e ta verifikojmë. Okej, mund të marri kujtoni se sa ishte vlera e gjobës? Atëherë, gjoba ka qenë 30.000 lekë vjetra. Të që i shofim që pas ka dhe një kamat dhones, të më dhejmë pas ka shkuar 28.000 lekë vjetra. 28.000 lekë të vjetra kishit për të paguar. Por, mbas përpjekjeve tona, në këto momente kemi vendosur dhe numrin e targës dhe të shasis. Mund të kontrollojmë se a shequr kjo gjobë? Numri gjobave, 0. Vlera total, 0 lekë. Kjo gjobë është hequr. Atëherë, ju falenderoj për emisionin. Shohim një gjoba është hequr, faljush, zdo paguja si lek. Falenderit. Oke, ju lutem. Të lumtur e të këqësuar. Mendojmë që lapsuset të tillat mos përsëriten më, jo për gjë, po i rëndojmë buxhetit të policisë shtetit. Po pra, paçim nga hera doja të thoja që ta paguajnë ata, megjithatë. Shkojmë se jemi në një tjetër ankesë. Na erdhi ishte shumë i revoltuar dhe ç'është vërtetë një njerëz kur është shumë i aftë. Por ka edhe master, por është edhe mësues mjeshtër, por është tamam mësues i kualifikuar, duhet të jetë një çik i revoltuar kur nuk e ka marrë. Dhe revolta të lind pikërisht kur ti zgënjesh nga një gjë që beson shumë. Po. Zotria është edhe simpatizant. Nuk të them militant kuptimin e keq, po militant e do partinë e ti socialiste. Ka luftuar që ajo të vinë në pushtet. Sepse ka besuar që qeveria e kaluar e të nderuarit Berisha ka gabuar. Po, fajna ka saliu. Ka gabuar edhe në emrime, ka gabuar në gjithçka dhe besoi në rilindje. Besoi tek e nderuar kryeministri, çfarë tha kryeministri? Besoi tek e tjetra që i than drejtori drejtorisë arsimore dhe shefat përgjegjësat do të zgjidhen me konkurs. Atëherë mori formularin. Përgatitjen e kishte, ishte mësues mjeshtër. Ka master, ka gjutë uaja. Kuptohet edhe për katësin pak partijake e ka, edhe besoj, tha, unë do fitoj. E marë, tha. Shkon konkuron, dhe si që nga thot, po një gjë që nuk dhe transmetojmë sot, se kemi transmetuar ditë tjera, është historie gjatë, thot, ore zotrin, thot, me kaq piksa më kanë kualifikuar mua, dhe drejtorin, i bie që ne jemi mësusit më të dobët në rreth. Ne se ndjekim një pjesë të ankesës, më shtërru. Në datën 10 janar, Dari Lesh, drejtoria arsimore rajonale Lesh, shpall vend konkurs për vendin vakant për përgjegjësit zyres arsimore në Mirëditë. Në shpallën e vendit vakant përcaktohen edhe procedurat e që do ndiqeshin për testimin e përgjegjësit zyres arsimore në Mirëditë. Pranimi i dokumentave ka qenë deri në datën 15 janar, ndërsa me datën 21 janar ka qenë data e shpalljes së konkurrentëve të cilët plotësojn kërkesat e veçanta siç parashikon ligji për pranimin në administratën publike. Në datën 17 janar merremi nga punës të drejtorisë arsimore rajonale Lezhë, ku na thuhet që jemi kualifikuar, kemi plotësuar kërkesat e veçanta të ligjit për të konkuruar për përgjegjësi zyres arsimore Mirëditë. Dhe në atë telefonat na thanë që do bëhej testimi me shkrim dhe me gojë ditën me datë 21 janar.
Ndërkohë, ne kemi marrë pjesë me datë 21 janar në testin që u zhvillu nga Dari Lezhë. Kemi bërë provimin me shkrim, njëkohësisht pas 15 minuta që kemi marrë në intervistën me gojë, dhe po atë ditë në shpallë dhe drejtori, ose me mirë themi përgjesi i zyrës arsimore mirë ditë. Procedura si pas ligjit për nën punësin civil, parashikon që procedura zhvillohet në tre faza. Faza para është faza e përcaktimit të kandidatëve të cilët përcen kërkesat e veçanta që parashikon ligji. Faza dytë është faza e testimit. Dhe faza tretë është faza nga tre kandidatët më të mirë që i propozon Komisioni i Vlerësimit Drejtorit, zgjidhet drejtori i arsimit. Megjithatë, nga njoftimi i bërë publik nga Dari Lezhë, ka qenë edhe një fazë 4 përballje publike me një juri prestigjioze. Në realitet, gjithçka për mendimin tim është i kompromentuar, pasi që në zhvillimin e testit me shkrim, lente shumë për dëshiruar, me gjithë se provim fletet tona u sekretuan, testi ishte i hapur, nuk u hapë në qast aty, na u tha që ishte përgatit në ato momente, komisioni linte shumë për të dëshiruar për bërja komisionit, si dhe formulimi i pyetjeve për sëri linte shumë për dëshiruar. Me sa e vura re, unë për bërja komisionit ishte tepër formale, thjesht sa për të kryer një procedurë dhe jo nga aspekti cilësor. Pyetja ishte e tillë, cilët janë përparësitë e strategjisë kombëtare të zhvillimit të arsimit parauniversitar. Strategjia kombëtare ka prioritetet e arsimit parauniversitar ku qeveria shqiptare kanë përcaktuar pikat orientuese të zhvillimit të arsimit parauniversitar, por jo që ne të përcaktojmë përparësitë. Pra pyetja, formulimi i pyetjes ishte totalisht i gabuar. Për sa i përket edhe pyetjes tjetër, cilët janë kriteret e emërimit dhe shkarkimit të drejtorëve të institucioneve arsimore? Nuk ka kriter të shkarkosh një drejtor ose ta emërosh. Ka një procedurë ligjore që ndiqet për të emëruar drejtorin e një institucioni arsimor ose për ta shkarkuar. Për sa i përket vlerësimit në përgjithësi, mendoj që është shumë i kalkuluar pikët, pasi të gjithë konkurrentët e mirëditës kanë dalë me një diferencë 3-4 pikësh, që e kompromenton mjaft shumë procesin. Gjysëm zgjidhje, më fal. Ishte një reagim që ne na pëlqeu. Ishte një pjesë e halleve. Se mos mendoni se këtu mbyll historia, jo, pa ishte vetëm këto. Jo, si kishte shumë. Oh, zoti madh, është ajo që mua më ka gjenur në mendje dhe që është si puna e saj të fizikës, 100 pa 6. 100 minus 6, 96. 96. Dhe në rastin konkret, ishte kriteri, të kesh master 12 pikë. Ti ka dhënë 7, e ka masterin, po e ka dhënë 7 pikë. Se këshu e kanë gjykuar? Pa. E këshu e në qedur dhe pikët vëndet e tjera dhe ka dalë kokoshi një thejrë dhe ka fituar ndër tre aty me pikë. Më i miri. Jo më i miri. Më i miri tani. Më i miri, dakord, më i miri është. Po në farë mënyrë është hedhur koka pilë. Se pa, ka qenë aty me fotofinish kanë fituar. Kam një kuti me brombozo, qfar, numri do. Unë dua treshit, ma tja kapi veshit, veshi u këput. Kur amatër? Vazhdojmë me... Uati me mua kesh fëmi. Kam qënë shumë i vogël edhe nuk bujtojsh e fundi. Matëja rënë dashurishë, konte. Atërët ndërruar miqë. Nuk ishte vetëm shqetsimi këti zotëris. Nuk ishte vetëm alarmi që e ngriti. Por ne morëm me njerë përgjigje që parimisht zotëria ka të drejtë. Pra, e ngritin e misionin alarm, ishte një çështje që ne investiguam më thellë, pyetëm drejtorin e drejtorisë arsimore, që akoma më shumë na futin në dyshime, për sa i përket kësaj gjë, na futin në dyshim sepse nuk na dha një shpjegim racional. Do të thonë, pika është pikë, o 12, o 0, nuk mund t'ja për 7. Nuk mund, nese, t'ja lëm kohës, sepse vetë Ministria e Arsimit, po e ndjek dhe do t'na kthej më vonë një përgjigje, por përgjigja fitestare është kjo që na ka ardhur me email. Miqtë e emisionit Alarm, ka qenë më njëherë shumë reagimi i Ministrisë së Arsimit dhe Sportit pas denoncimit të bërë publik në redaksin tonë për sa i përket shkeljes së procedurës së konkurimit për përzgjedhjen e drejtuesve të zyrave arsimore në Mirditë dhe në Kurbin. Më konkretisht, do të lexojmë tani përgjigjen që kjo ministri i ka sjell redaksisë së emisionit Alarm.
Njoftim për shtyp, duke marrë shkas nga pamjet e transmetuara në datën 4 shkur 2014 në emisionin investigativ Alarm në televizionin Ora News, i cili denoncon keq administrimin dhe shkeljen e procedurave të konkurimit për vendin e lirë të punës përgjegjës i zyrës arsimore rajonale Mirdit pranë qarkut Lezhë, Ministria e Arsimit dhe Sportit njofton si më poshtë. Më datë 24/2014, pranë Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, është paraqitur një ankesë me objekt ankimim për mosbatim të procedurave ligjore në testimin dhe mërimin e përgjegjësit të zyrës arsimore Mirdit dhe Kurbin. Sipas këtij ankimimi, procedurat e konkurimit për përzgjedhjen e përgjegjësit në zyrën arsimore rajonale të Mirditës janë zhvilluar në shkelje të kuadrit ligjor dhe të kritereve të kërkuara. Nisur nga ky ankimim, Ministria e Arsimit dhe Sportit, bazuar në dispozitat ligjore, ka nisur menjëherë procedimin administrativ të shqyrtimit të ankesës sipër përmendur. Në përfundim të tij, Ministria e Arsimit dhe Sportit do të zbardh vendimin administrativ. Gjithsesi, nga një vlerësim paraprak, disa prej shqetësimeve të ngritura nga interesuari qëndrojnë dhe duken të bazuara. Duke marrë shkas nga investigimi i redaksisë emisionit Alarm, ministria Nikolla dëshiron të theksojë edhe një herë vullnetin e palëkundur të qeverisë për të dëgjuar çdo zë dhe shqetësim të ngritur nga qytetarët dhe media, si dhe vendosmërinë në angazhimin për zbatueshmërinë e parimit të ligjshmërisë e të konkurueshmërisë së lirë në institucionet publike. Ministria e Arsimit dhe Sportit përshëndet dhe falenderon gazetarët e emisionit investigativ të televizionit Ora News për ndihmesën e tyre në kuadër të llogaridhënies dhe transparencës, punë e cila është një ndihmë vyer në nismat dhe hapat e ndërmarra nga qeveria në rivendosjen e shtetit të së drejtës dhe bazuar në vlera dhe meritokraci. Për momentin do ta lëm suspans sepse javën tjetër jam e sigurt që do të kemi të tjera surpriza. Ne do të shkëputemi në pjesën e parë të alarmit, pak publicitet, sërish këtu, fuqishëm për pjesën e dytë. U rikthyem sërish të dashurmish, edhe unë premtova që të ktheshim fuqishëm. Në fakt është një material i cili mua më pëlqen shumë dhe ne Armiri e ka qarë me filmat shqiptar. Unë? Po, përpara se të shkojmë. Jo, nuk e kam qartë, lutem. Tek ajo. Fal. Ai film që ajo pika lotit, ai film që thua ti. Pa. Është e vetvetishme, është një batutë që të del nga shpirti, por e ka qartë vet autori. Nuk është lavdia jon, miq nderuar. Ne kemi thënë këtu në këtë emision, ja. Por ti i ke lidhur bashkë, i ke gërshetuar për pjesën e gërshetimit e ke qartë. Por i dalt partisë jo. Sepse ky është mendimi. Ne kemi thënë, po nuk kanë, nuk e pse ke mendim ti. Po ky është mendimi. Po kam shumë truar edhe mendoj. Po është i dëmshëm. Miqtë alarmit. Pa. Realiteti shqiptar, këtu e kemi thënë, këtë studio. Nuk është se, e gjetëm poshtë për pjetë, këtu. Është goxha më i ëmbël, më i tharët, po sidomos më me humor dhe më gallat, se gjithë shka tjetër që mund të prodhojë në për studio dhe nga artistët. Tani dhe i ëmbël dhe i tharët nuk mund të jetë një realitet. I ka të gjitha, të betohet. Oh, është dhe pikant. Edhe pikant, dhe shpa. Po, i ka të gjitha. Qfar ndodh? Vjen këtu në Ora News, pa? Në emisionin Tonight, një zotri shumë i nderuar. E kemi mbajtur si artist, e kemi mbajtur si arkitekt, e kemi mbajtur si opinionist. Si njeri që e njeh kulturën dhe artin. Mbi të gjitha njeri i kulturës. Dhe ky është zoti Artan Lame. Tani punon në një sektor jo aq artistik tek Aluizni. Pra legalizimi, agjencia për kace, legalizimi të këtyre ndërtimeve informale. Pa, pra, ose pa lirë. Nuk është aq poetike dhe aq piktoreske sa punë, është koqa më prozaike. Duhet merët, ti kthej. Jo, fakt, e bërë dorë gabim. Ishte këshu dorë. Ti mari. Jo ti mari, po ti mari dokumentat, dhe shatë them. Dokumentat. Popullit, atyrë që ka ndërtuar pa leje, edhe pastaj, tu japi një certifikat për nësia. Se përndë tani atë, se aji është shumë sensibël për shum, artë shum. Kulturë. Vetëm se ka një gjë, për i erë të këti sensibiliteti, ka bërë një gjë që nuk e nderon një person zyrtar, një politikan i bën nder vërtet. Qofse një politikan gënjen dhe mashtron, ky është nder i madh. Në qofse një administrator nuk thot të vërtetën ose nuk e di të vërtetën, ose i shmanget vërtetës, ky është një gabim i madh, nga një herë dhe penal. Me që thash penal, kodi penal ka dhe një gjë, ka një nen, cili të dënon për marrën e votës përmes mashtrimit. Dhe tani ka disa element. O zoti Lame, nuk e di. Që Rama ka thënë, fa, las, pa lek legalizimi. Po e ka thënë dhe vetë zoti Lame, në fakt. A, po. Kështu që ndoshta dhe se mban mend vetë veten. Ose nuk e mban mend vetë veten. Ska që më mirë justifikohet që se mban mend. Shpëto. Sepse, në qofë se i ka thënë opozita dikush me popullit,
falas legalizimet, falas shëndetësin, asnjë lek, asnjë tatim biznesit vogël. Dhe kthehet kjo gjë, është edhe pak vepër penale. Do thoni ju, kush di çoj në burg? Pa asnjë, asnjë, po them paremisht. Domethënë, qofse unë shkoj dhe i them një fshatari, na një thes me miell dhe i marr votën, ose i them do të të fus në punë, po më jep votën, unë shkoj në burg. Qofse i thua shqiptarve, i keni falas. Pra, që është premtim me para. Falas do të thotë që nuk do paguash para. Ato dhe nuk ja bën, pastaj të shohim. Këtu ke tunajti, ta përmbledhim, erdhi dhe tha zoti Lame. Jo tha, nuk është puna falas apo me lek, është puna të mbaroj tha. Ndërkohë që puna ka qenë ndryshe. Ta shohim pak këtë që thotë kolegja, edhe të qepur me materiale të tjera nga e shkuar, nga e ardhmja dhe nga filmi si shta jo. Ndryshe do trajtohet ai që ka ndërtuar. Do paguaj edhe për shtëpinë e parë, do paguaj për një katë që ka bërë Palea apo jo? Çfarë paguaj? Do paguaj para? Për sipërfaqe për metra katror. Nëse ka bërë 200 metra katror. Nuk e paguaj do bëj falas. Për çfarë paguaj? Për atë që ka ndërtuar, për godinën, për ajrin që ka zënë, për gjitha. Nuk do paguaj për qytetar. Do ket falas. Çfarë ket falas me? Atë që ka bërë, pra ka bërë një ndërtim Paleje, një shtëpi, dy kate Paleje. Do e legalizoj falas. Për atë, për shtëpinë, për katin Paleje, shtëpinë Paleje që ka bërë. Me ato çka paguan, janë para që i shkojnë bashkisë, jo a Luizni dhe jo shtetit, është për do i paguaj, pra? Një minutë. Kjo nuk është falas. Është, po s'ka të bëjë me falas kjo gjë. Është infrastruktura, ndërtimi i infrastrukturës. Ju jeni vetëdijshëm që qytetarët e kanë kuptuar premtimin tuaj elektoral Partisë Socialiste, që do t'i legalizojnë falas, nuk do paguajnë asnjë lek që marrin tapin në dorë. Për kaq jeni vetëdijshëm? Qytetarët thon keni 10 vjet që na gënjeni, do na i bën paguaj, do na i legalizoni apo jo? Tani nuk e di këto qytetarë që ju thonë ju kështu. Qytetarët të tjerë thonë që na gënjeu kjo partia që erdhi në pushtet dhe tha dhe falas. Partia që është sot pushtet ka thënë që do të mbyllim torturën e legalizimeve. Legalizim i shtëpive në zonat informale do bëhet falas. Edi Rama si kryeministër do të jetë përgjegjës për presurinë e procesit legalizimeve. Fitore! Ky zotim i firmosur prej meje të vendoset këtu diku në sytë gjithve dhe vlerësimin tuaj ta jepni pas 4 vjetësh. Kjo partia që erdhi në pushtet partia dhe tha dhe partia që është sot pushtet ka thënë që do të mbyllim torturën e legalizimeve dhe tortura e legalizimeve do mbyllet. Qeveria e re do ta mbaj premtimin e bërë. Ne do të legalizojmë falas shtëpit e shqiptarve në zonat informale, përkundrejt një programi të detajuar që do të paraqesim brenda 100 ditëve të para të qeverisjes. Pra, me qartë si mund ma kërkosh mua në 3 muaj, t'ja përgjigje për këto 160.000 që nuk janë bërë për 8 vjetë. Në regull, ja pëse mere me para arsin. Dhe kjo është shumë e rëndë. Pronda mandatit parë, të gjithë ata, që kanë ndërtuar shtëpit e tyre, duke ardhur nga veriu dhe nga jugu, dhe që sot, akoma, nuk i kanë dokumentat që vërtetojnë se këto janë pasurit tyre, do të kenë në dorë titullin e pronësis së patutshme mbi shtëpin falas. Sporti në këtë vend nuk është falas apo me lek. Sporti dhe basti i madh i shqiptarëve me qeverinë është që kjo qeveri do të mbylli torturën e legalizimeve. E pra, aty u janë zonat informale, nuk flasim për shtëpi të ndërtuara për turizëm, nuk flasim për shtëpi të ndërtuara tek tuk, flasim për lagje dhe zona informale, familjet nuk do të paguajnë asnjë qindarë për legalizimin. Por që vetim. Por e, mos ta e vini res helbet e pashkoll jemi ne. Po unë desha të di, ju për budalejna merin eve. Se në një moment të dëgjova të Armin ku the që vota në përmjet mashtrimit, kur meret vota në përmjet mashtrimit, ka një kod penale tjere ti, i bje që të qëriku i politikanve tanë, tishte pak i dënuar. Pra, ndaj nuk zbatojt kod i penale. A, po shpjegoje, pra. Se s'do kishin politikanë, pastaj. Se mundes shpresa në një moment. Jo, jo, jo.
nuk kote ndes, mos i frye aty mua vetë. Jo, ndizem vetë veti, u kështu ndizem, shumë. Lërë më të ndezur, dhe shumë në shpinët varë nuk zjetë me gojë litari. Ma ti për ndizem. Po lërë të ashtë ndizem. Të nëtuan tre herë ata ke rruga e lëpasa. Me që jemi të këllizja. Se e shuajmë. E shuajmë. Një njeri ka shpërthime hormonale, ndërsa të tjerë, ka shpërthime tritolin. Atëhere, atëhere. Me gjithë se u diskutua, u talë gjithë dynjaje me këto tritolit dhe ndosë, ca talën, ca e kanë seriosisht, do bose në amërzitët. Merëni, si që pritën gjithë vëndet e bose, si që bërë këto shëmbis, do mos objektet vogla. Shëmbe një shtetit, këto implozion gjithë që vendosë, pa, me edhe bie, po shëmbet një stadium, shëmbet një kule lartë që do muaj dhe tërë të shëmbet. Objekte 2 kace, 3 kace, bam, 2 herë me ashu, me të matrapikët edhe shëmbet. Kanë qefë tritolin, e nese. U la një periud kohës, ishte dhe kjo punë që po vjeshe një tritol në ditë një nërë. U la tak të javë, një objekt këtu tek. Kalonë fakultetin ekonomik. Po e më mirë fakultetin e gjuvët huaj. E gjuvët huja. Pa e themu, se kam problem. Dhe, morën të prishin objektin. Qik, jo, qik, tre herë. Po tre herë nuk ndezi, këtu ka të drejtë kolega. Se ishte filmi këtë tjetër, po është dhe filmi këtu të ndekin. Sinjalin e dy të shtënave të topave tanë. Dhe tashti, disu! Komandari topave! Order, kërë kapetan! Topat, gati! Dekord, ju kuptova, tani përgatitunit dhe do filloj zilare. Të lumë të qazo. Dhe tashti, mbaj sytë nga unë dhe nisu tretën bateri. Kur të shikosh se unë pënduk më stakin e majtë, ti shkrepe topin e majtë. Kur të shikosh se unë pënduk më stakin e djath, ti shkrepe edhe topin e djath. Prit, se je para. Je para, për. Grupi zjarë, gërë. Dhe të ashti, për hajrë në qoftë. 3, 2, 1. Zjarë! Zjarë! Një, atë
ka pasur një defekt më sa duket në përqimin e energjisë elektrike, pasi kujtoj këtu është një distancë e largët dhe janë shtrirë gati 200 metra kabull apo ndoshta edhe më shumë, edhe ndoshta kjo largësi kaq e madhe ndoshta ka çuar në shkëputjen e energjisë elektrike. Mbetet për tu parë pasi po punohet nga specialistët e Inukut dhe të Gjenius se çfarë nuk shkoi në këtë histori. Është kontrolluar kabulli metër për metër apo le të themi në pjesë në tjerë në detaje për të parë nëse ka ndonjë shkëputje apo ndonjë defekt tjetër. Qaso! Zjarr! Një! Zjarr! Prapë të ndërrua të rishikues. Pra edhe këtë herë duket se pavarësisht përpjekjeve të specialistëve Gjenius, edhe këtë herë tentativa e dytë sa po ka dështuar. Qasto! Sjaaaa! Pra tre tentativa, jemi në tentativën e tretë që ka dështuar. Tentativa e tretë ka dështuar, në që si do të kemi një tjede dhe tjede sado ta. Kora mërë veshtja pas mërë veshtja. Komandant të urdhën zjarë, ti gjenëm kë këtëndë. Zjarë të thëmë. 3 2 1 Paturpsi! Që është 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 paturpsi! Të hera 4 tani... Edhe për mos bëjë dhe ajo mirë është da kishen lënë fare qitë në herën e parë në fakt që nuk u përë. Me gjitha të, unë jam pro prishesë ndërtimeve pa leje, jo nuk të lojë mënyre. Ndërsa unë themë, saj madhë është këj filmi ka petë dani, në shdo situatë do, po e kema vla, kjo është, si qenës kopil, ku do hynë ka petë dani, dhe këtu, kjo me tre mustaqet, kjo ishte e pa parë, nuk ndesi. Me gjitha të në fund fare, kur ndezi. Ndezi dhe fuqishëm, dhe i të gjysë majla. Tani, kemi edhe backstage-et, sepse janë ato momentet ku gazetarët tanë janë një qik në siklet, dhe mua me Armirit në pëlqenë shumë. Sidomos mua. Ta dekim. Lidhje me të gjitha shkeljet e procedurës të denoncuara në emisionin sonë tonë. Ja, pra miq, kemi ardhur të takojmë zotrin i cili ka bërë denoncimin për gjobën absurde. Mbas shumë përpjekjeve që kemi bërë te komisariati numër 1 ku punon aktualisht edhe njerëz të shikojnë. Na mbriti një kërkesë. Jo. E lëm këtu. Gati. Emisioni alarm. Ha, mos e më çmande. Gati. Nëse do ta masni me ndryshimet politike në vend që në kohën që ne ko, në kohën. Karafil. Hajde. Karafil e vet. Karafil. Normal, si ti je? Karafil e vet. Jemi në rrugën ka u karafil. Normal, si ti je? Përsa i përket detyrimit institucional për t'i ruajtur këto dokumenta. Shkojmë dhe sojmë. Atër, të këthejmë unë, shkojmë e shojmë problemin, a? Sa po folë me punojnësin e kaldajës, a, nga trumë. Këtë banesave sociale në shkoz, stale qeni, ham, në vrishi stand-upin. Ja, pra miqë, jemi rikëtyrë për sëri këtu të këshkolla Lidemi, me punojnësin i cili meret me mirëmbajtjen e kaldajës, hapjen, mbylljen. Drejtori në tha se dje do këthe do vinte nafta. A ka ardhur? Po, sot. Më falë një sekunda, bëjt e njërë nëse në trova. Më falë një. Mirë? Jo drejtori. Po, bre, përte. Mishtë alarmë, më interesuam në lidhje me takimin, përsej përket, jo. Në më interesuar... Upa. Gati. Që, mirë a mua, apo si qa pluar? Shumë mirë. Ha? Ok. U përpoqëm të kërkonim një takim me drejtorin shkuara. Mishtë alarmit, jemi këtu në ambjendet e spitalit pan. Ja, nga të ropët dhe unë. Informacionin
për cilën ju folëm në fillim, kot fare, kot, kot, kot. Unë jam për ty, ju jam për ty, shumë falemderit, do ali e në rofë. Për këve, lule limoze, lule verë, e jam moj, që të prek në bel, lotin bitu. E bukur ke filmin me Lule Mimoza. Shumë. Edhe ne që mendojmë se ata punonorë ju bukeni qef. Ç'është kjo punë kështu? Lërsim ka ardhur këtu. Ajo Deka Mimozës më ndodhi një javë në zyrë. A, jo pas ka qenë se ta gjeta ato në zyra jota. Mirë. Ne do të lidhemi më një herë me Ora Kultur, se ç'ndi Er Kulture në ajër. Armando. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Përshëndetje. Besoj se edhe ju jeni të njëjti mendim që këto dy javë të fundit kanë qenë të rëndësishme për jetën kulturore në Shqipëri, sepse kemi humbur shumë figura, duke filluar nga Laver Bariu, një emër i madh i interpretimit në klarinet dhe i muzikës popullore, pastaj me Ibrahim Madhin, një virtuoz i interpretimit në violin, dhe së fundmi këngëtarja e madhe Vaçezela. Dhe ndoshta emisioni sotëm do të ishte një lloj emisioni në kujtim të veprës së tyre, edhe pse mua nuk më pëlqen që t'i kujtojmë njerëzit atë kur si kemi më. Na ndodh shpesh ky fenomen, por nuk janë vetëm këta, janë edhe shumë emra të tjerë të botës së artit dhe të kulturës që i mungojnë, na mungojnë të gjithëve ne, dhe të fushës kinemas, të teatrit, le të themi Sandër Prosi, Prokop Mima, Andre Kluca dhe shumë emra të tjerë. Dhe unë sot kam zgjedhur që të flas pikërisht për këta të fundit me një emër të rëndësishëm të kinemas shqiptare, pikërisht me regjisorin Vladimir Prifti, i cili në një nga librat e tij të botuar Gjurmë në celuloid, pjesë e kësaj karriere, punës së këtij regjisori janë pikërisht këta emra të rëndësishëm. Pa haruar edhe tre emrat e mëparshëm, sepse në emisionet e ardhshme unë do të kem të ftuar njerëz bashkëpunëtor, të themi të Vaçezelës, të Ibrahim Madhit dhe të Laver Bariut, me të cilët do të diskutojmë, do të flasim një moment pak të qetë, jo si sot ku të gjithë në një farë mënyrë na dhem ndarja nga e mirënjohura Vaçezela. Vetëm pas pak minuta ashtu në studio do të jemi me regjisorin Vladimir Prifti. Na i lërë surpriza ato puntatat e tjera. Faleminderit Armando, të urojmë suksese për sot, të dashur miq. Edhe ne kemi mbërritur në fund të emisionit Alarm për sot. Me kishardhje të madhe, ju themi që të hënën do të rishihemi sërish bashkë në orën 21 këtu në Ora News. Ritransmetimin e kësaj puntate e keni nesër në Channel 1 në orën 25 minuta. Më duhet menjëherë të jap koordinatat sepse na ndan bashkë Ediela në 0619400031. Vetëm SMS për shqetësimet tuaja mund të paraqiteni këtu në Ishkin në studio rruga Aleksandër Ndërvojësiu, ose mund të dërgoni një email në alarmet@oravisnews.com. Kalofshi, një fundjavë shumë të këndshme me njerëzit që doni. Natë e mirë, fundjavë mbarë.